Thank you.
Wir verlieren schon Chicken Yardo, wir verlieren ja Zemra, ja Spirti, ja Schumelutur, ja Kiosal, ja Tonic, ja Plot, ja Dashamir, ja Punajuani. Duhet të falenderoj në veçanti kolegët e mi, shoqërinë time dhe njerëzit e afër. Ndihem shumë e lumtur për faktin se kam shkruar një libër. Dhe ky libër vjen për herë të parë në Shqipëri, kushtuar kërcimit modern, dhe jam e lumtur për faktin se i kam komplektuar studentët e Akademisë së Arteve. Nuk dua të flas shumë për librin, se duat ja u lë radhën kolegëve të mi. Por duat të bëj një dy falënderime. Në rast të parë, falenderoj Zotin që më dha forcën dhe fuqinë për të bërë pjesë e kësaj primtarie. Falenderoj bashkëshortin tim Ajdin Sedin, i cili nuk ka rreshtur së dhëni fuqi morale tek unë. Falenderoj familjen time që më kanë mbështetur gjatë gjithë kohës dhe i kërkoj ndjes për ditët që unë kam shkuar për libën, unë kam qenë shumë e pranishëm, falje. Dhe falenderoj dhe gjithë pedagogët e mi që më kanë dhënë të dije që unë jam këtu sot dhe po eci për para. Falenderoj Kozita Bakiu, e cila nuk ndodhet sot këtu për arsye shëndetësore të burit të saj, me gjitha të falenderoj që ma besoj këtë lëndë dhe që u tregua shumë gati për të mandon dhe për të thoi që rrisi mere se unë kam besim të këty dhe di që të bësh një gjë shumë bukur. Dhe jam këtë këmë bajtë në fjallë dhe arritëm të klibri parë. Falenderoj Roberta Mone, e cila më ka udhëhequr 4 vite rresht me shumë profesionalizëm dhe me shumë dashuri. Faleminderit Berta. Falenderoj profesor Agon Alia, i cili ka qenë shtytës i kryesor i kësaj veprimtarie. Dua të zgjatem pak këtu. E kam takuar një ditë profesor Agronin dhe i dhash lajmin që jam në Akademinë e Arteve. Dhe më tha, çfarë lëndë jetë? Thash, më kam besuar për cimin modern. Tha, vajzë, duhet të jesh ti e para që duhet të nisësh librin e kërcimit modern. Dhe që në të moment, e ndila vetën të aftë dhe arrita. Faleminderit për sot shumë. Falenderoj Zotin Kasion Qaushi, i cili më kam mbështetur gjatë gjithë kohës me shumë dashuri. Ju faleminderit nga zemra. Falenderoj profesor Arjan Sukniqin, të cilin e dua shumë përzemërsisht, përveç se na ka rritur profesionalisht, na ka rritur dhe moralisht. Falenderoj shumë nga zemra, profesor. Falenderoj mësuesen tim të parë, Nermisa Azemiri. Ajo më ka mësuar vërtet të rritë në profesionalisht, më ka marrë shumë hapa të parë. Unë kam qenë ende shumë e vogël. Dhe më pas të Uta Basharit, e cila më ka ndihmuar për 8 ditë me radhë. Të falenderoj shumë të Uta. Zysh Benën e falenderoj gjithashtu, jeni shumë e mirë. Tani nuk dua të zgjatem shumë për librin, kam vetëm një thënie, që më vjen mirë që bëra pjesë e kësaj primtarie, dhe nuk dua të më thënë që të flasë për libri, dua të jalo radhën kolegëve të mi me shumë dashuri. Falenderoj dhe shoqërinë time që ndodhet sot këtu. Veçanërisht Jonidën, se kam pas shoqe shumë të mirë dhe kemi punuar shumë gjatë bashkë me koreografin të Arianit. Faleminderit, Joni. Do kisha shumë dëshirë të toja Zotin Kasirot Qaushi. Mos ma prishë. Shumë e observuar se nuk ishte planifikuar, të zakonisht planifikohet gjitha gjëra. Unë e
liefst is dat wat pushing deeper. Dat is natuurlijk met je geminé en de academie, maar koa is korter, productiemi, hier is het dus voor te laten door. Om nog jan contact aan je liever, maar zeker dat het zo is, maar de zeker is je gift je experience gaat passen. Personale, me pedagog, që zuri në kohë, me pedagog që zuri në kohë, me siguri, dhe me eksperiencë e saj vetë jake i kam lejtur, që të ketë bërë një vepër të mirë, e cila kjo vepër i bënë mirë, jo vetëm autores, por edhe studentëve dhe akademisarëve, si një, jo vetëm detyrim, por edhe një frymëzim për orën në akademitarëve. Unë, përveç anës teorike, do t'i sugjeroja Arisit që Najsa dhe të pamë, që edhe jetën e saj artistike ndoshta do të duhet të ambushte e koma më shumë në mënyrë që edhe për vetët vetë dhe për studentët mund t'jetë më efikase. Dhe si që Arishtë e falenderoj edhe e uroj në zemërët për të hapë që ka edhe në jetën e saj artistike edhe për dhe këtë një. Dhe besoj shpëtim dashje mos i tosë të kam haruar. Je një ndër pedagogët që më jep këshilla dhe më jep këshilla tamam, domethënë. Të ftoj të vazhdoj. Sekond do ta gjoja dalë një libër gjithmonë për studentë e fëmijë, e cila gjithmonë mirë pritet shumë mirë. Një libër në bibliotekën e varfër të fotografisë shqiptare është një tesar. Është një thesar, sepse në qo se do të shikojmë epokat e balenit modern, jemi shumë vonë. Në qo se në fundin e videve 1800, debatet Fokin, Stravinsky, apo Bezhar, bën epok, neve kujtojmë sot në basë. Në shekull 21 të bëjmë i liber në Shqiparë. Jemi shumë të vënuar. Por, me gjithat dhe më mirë vonë se sa kur. Dhe gjithmonë e kam përkrau daljën i libri të tijmë. Sepse pretendojmë të gjithë se bëjmë balet modern, mirë po asgjë nuk e thamë me baza shkencave. Kjo duhet pa tjetër që të japim shumëllin konkret në teori, pasaj të zbatojmë të në praktikë. Për të posë mbetur në kuadrin e një arti amator. Unë do të thëja që librin e kam parë në shumë të mëndje, jam nga lexuesit e parë në Sashot, sepse libri ka dalë pak dje, dhe unë dje kam lexuar. Është një libër shumë i mirë, është, si thosh, një aperitiv në një sheraton, si kjo. Është një libër shumë i këndshëm, është një libër që kushdo mund ta lexojë, jo vetëm njerëzit e baletit. Sepse ajo ka një uri të përgjithshme mbi baletin modern, mbi rrymat dhe kundër rrymat të saj. Dhe kjo është e veçanta e librit. Dhe për këtë libri lexohet me të gjithë. Pa lënë me një aspekt shumë të rëndësishëm të librit, është një shpjegim shumë e mirë Peki, e cila e ka bërë një katalog të librit në atë mënyrë se si është konceptuar. Sigurisht dhe me gustën e autorës, sepse ka një luks shumë mirë. Është nga të vetme të libra, baleti, që ne e shikojmë një luks të tjurë. Pra ndaj thash është një aperitiv, në mënyrën e të konceptuar. Unë do të thoja që sa më shumë libra, është një... Ky libër është situa është një hapje oreksin për autor të tjerë. Pra, autorja ka prekur disa aspekte të baletit modern, por mbi ato aspekte mund bëjmë, mbi ato temat të cilët ajo ka arë, dhe mund të bëjmë edhe shumë votime të tjera. Dhe për këtë, unë do të falenderoj, pikërisht për të mënyrë se si e servir libri, duke i dhe në të gjithë mundësi që ta zgjeroj. Unë do të falenderoj dhe do të thoja që libri është mirë që të lexohet nga gjithë, sepse libri është shumë i këndshëm për të gjithë. Dhe të gjithë marrin një informacion, jo vetëm njerëzit e koreografisë. Kështu që do të uroja të gjithë dhe sidomos autorin për këtë tutorial. Faleminderit. Faleminderit shumë dashur.
për fjalët e përzënta dhe shumë profesionale që ai më dedikoi. Me shumë kënaqësi do ftoja profesor Arjan Sutniqin. Fonte dy fjalë. Para partim. Ele disse que é a segunda vai
që ka përta që përpare, baletin modern, e një koha, edhe këto duhet mësohen nga të gjithë. Iris, të lojë sukcesin dhe në. Përrojë dhe primë, që ka një të shumë afer, si jasë një. Këllë për një. Falemderit shumë. Ftoj profesorin Roberta Momë, me cilën ka udhëhequr në 4 vitet e mia koreografike. Autore e libre, të falenderoj bashkim shumë. Me dashurin më të madhe, për të mbyllur këtë fjali, falenderoj profesorin tim të dashur, Agrona Eliaj. Më mbrëmë, e gjithë për ledur për të gëzuar sot. Dhe unë, për të themë, si gjeriteti sot është një nga ditë më të gëzuar të mine. Sepse një ere e talentuar, e vullnetshme, me pasion të jashtëzakonshme për artin koreografik, bëri të gjallë sot një libër, e të bësh një libër nuk është pak. Prandaj nga zëmëra e uroj Risin që të vazhdoj punë kështu si e ka filluar dhe jam i bindur që nesër do të jetë një pedagoge ku dhe ajo do të tëri si puna ime këtu dhe do të urojë studentët, artistët e afrë shqiptarë. Të bëshin libër është një madhe e thabuku shpëtimi. Libër një për të jetën dhe ky është një fillim i mirë, i një shkollë të re, një shkollë moderne, që ne deri sot në kam munguar. Jo se nuk është shfrytzuar arti moderne, jo se pedagogët tam nuk kanë dhënë mësim të klasës moderne, por për mendimin tim, argumentimi i saj, të shkruajtjet e saj, fillimi i anës teorike të mësimit të baletit modern, është një gjë e jashtëzakonshme dhe që jeni shumë ndrapa botës. Prandaj një pikë shpirt, i uroj gjitha të mira të mësimit, dhe jam i bindur duke që ky libër i bukur shumë, kontemporan, si në pamje dhe në brendi, ku lakonizmi, i jetë të kjartë të gjitha e në vizje dhe jetë një orë mësimi
të gjallë, të figurshme, jetësore, që të bëjnë të tyrë që studentët të kenë parasysh se kanë të bëjnë me një profesoresh që merret me shkencë e jo vetëm me artë. Prandaj e uroj që edhe librat e tjerë do të bëjë. Dhe jam i bindur që do i ditë të mbindemi këtu dhe të përmbajmë librin e ri të baletit modern shqiptar. Dhe kjo do jetë gëzimi edhe më i madh i jetës time. Kështu që me gjithë qejfë i uroj të gjithëve suksese dhe them që mund të desilutur se ka të rinj që vazhdojnë atë punën e artit koreografi. Falenderoj. Kam bërë mbylljen e fjalimit nga kolegët e mi të dashur profesora Luna Lier, por nuk dua të haroj bashortin tim, ti thot dy latë për mosën e vet. Hajde nisë ti. Bërë gjatë të babi, përstaj. Hajde babi, dy latë. Mirë mërëma, të ke fajtë dhe e këshur të këtë javë. Të shka të jasë më përgjën të ende, e një si përgjën dhe e fort, por në vërtet tja është e pasirua mas artit shumë, dhe në përpushtim shumë të marë. Ka fillua që të shkruaj edhe, një zdo mundar vetë me këtë libe, po edhe beshe edhe tja të tjera. Në shtetje ti me ka pas gjithë morë, me edhe morale dhe fizike, me gjitha. E që kujtim shumë sunin që e tini në shpi, nuk e morë se që të shanë bjerë për ato, pa e përfem shumë. Babi, të doja dhjetë të sojtë dy fjallë, se për promovimin e libit dhe për këtë kofte që është bërë, babi nuk e lejoj më Aldinin që ta ta mbështese, po sa do ta bëj vetë promovimin. A dini bëri libri, nuk do bëj koktejlje, sa. A dhe sa të qa. Falendroj gjithët që këni arë këtu. Me dhe për isin do thëm vetëm të vazhdoj këshu se ka njësua, me këtë pasion, me këtë vrullë, edhe është sigurit dhe esë përbara. Ka që ishëm sa të të më shumë. Në qësë të sejnë mërzitur, unë kam arruar studentin të plasën për mua, me lajdo, ajde të përkë të fjallë për zyshëm, se ma kejnë për osi dhe kam qërë. Ajde. Përshëndetje gjithë. Jam po flasë për pesë, për pesë që morë pjesë të këj libër dhe jemi shumë të mundër që nga nga dhalë në cilë zyusha, zyusherisin. Dhe jemi shumë të mundër, kemi punuar pa fundin, ku në tha ideja që do bëshe këj program dhe këj një në kaqim atë dhe punuam shumë, që dhe pesë, si unë, Olti, Albana, Gjësila dhe Edisa. Shumë falim derit për në cilë që nga dhalë, unë dhe të nëroja dhe një që në kam mundësuar mua për 8 vite në shkollë e baletit, për së shpëtin dajqë, që falem dhe e dhe e në po prinsin për projekin tjetër. Erik Malajta, këto ishin fjallimet, besoj të kemë shumë pyrë sa do pak, jam shumë e lumë të rëthëm dhe njerë, jam shumë e lumë të që ndodhe nësot këtu, atërë në të shijarën të bërëmja, një falem dhe erit.
Thank you.
dhe. Më në vendë.